Me një lartësi që arrin 6.2 metra, pitoni rrjetëzuar është gjarpëri më i gjatë në botë. Është gjithashtu më i gjati nga të gjithë 39 speciet në familjen e pitonëve. Në vitin 1912, studiuesit konfirmuan zbulimin e pitonit më të gjatë rrjetëzuar ndonjëherë, me një gjatësi marramendëse prej 10 metrash. Për ta vënë këtë në perspektivë, kjo është më shumë se gjysma e gjatësisë së një korsie bowling. Kjo e bën këtë gjarpër më të gjatë se një gjiraf. Këto specie jetojnë në Azinë Juglindore. Ata shpesh gjenden në kullota, pyje ose pyje tropikale, por preferenca e tyre varet nga vendodhja. Në Myanmar, këta përbindësha jo helmues janë parë në pyje të pacënuara, por ata ngren vendbanimet brenda kanalizimeve në vendet të tjera si në Indonezi, Singapur dhe Malajzi. Pitonët e rrjetëzuar janë alpinistë pemësh që mbahen fort pas trungjeve me trupat e tyre masiv, ndërsa shkojnë në maj me një forcë drejtuar lart. Meduza është pitoni më i gjatë dhe më i rënd i rrjetëzuar që mbahet në robëri. Është matur të jetë 7.6 metra i gjatë dhe peshon rreth 158 kg. Pitoni afrikan i shkëmbit. Pitoni afrikan i shkëmbit është gjarpëri më i madh i Afrikës. Kjo krijesë ka një model të gjatë trupit të fortë me njolla që ndryshojnë në ngjyrë. Mund të gjeni në ngjyrë të verdhë, gështenj ose ulliri, por me një shiri të çrregullt që verifikon llojin e tyre. Ky gjarpër kolosal i ka rrënjët në mitologjinë greke, ku besohet të jetë një nga gjarperinjt më të mëdhenj në botë. Koka e tij në formë trekëndore ka disa dhëmb të lakuar prapa. Ky gjarpër mund të arrijë deri në 7.5 metra gjatësi vetëm në zonat me densitet më të ulët të popullsisë njerëzore. Një ekzemplar i vrarë në vitin 1958 ishte mbi 7 metra i gjatë dhe gëlltiti një krokodil 1,5 metra. Ky model tërheqës i lëkurës së kafshës është aq i ngjashëm me pitonin burmez, se që mund t'i ngatroni lehtësisht të dy gjarpërinjt, por në të egër ata jetojnë në rajone të ndryshme. Bushmaster. Bushmaster është një nëpërk helmuese që banon në Amerikën qendrore dhe në gjysmën veriore të Amerikës së Jugut. Nëse jeni një vizitor i rregullt në Trinidad, ndoshta jeni mësuar të shihni këta gjarpërinj unik. Ata preferojnë vendet e largëta dhe të ftohta, veçanërisht pyjet tropikale, ultësirat bregdetare dhe zonat malore janë vendet e tyre të preferuara për të jetuar. Bushmasters ka një reputacion të frikshëm për të sulmuar gjahun dhe njerëzit. Megjithatë, vetëm disa sulme ndaj njerëzve janë regjistruar. Kjo specie e madhe zakonisht është e gjatë rreth 2 metra, por mund të rritet deri në 3 metra e gjysmë. Kjo i bën ata gjarpërinjt helmues më të gjatë të gjetur në Amerikë. Ata janë shumë më të mëdhenj se gjarpëri i famshëm Medhenj lindor amerikan. Ata konsiderohen gjithashtu një ndër gjarpërinjt më helmues në botë. Bushmaster ka një trup të trashë cilindrik me një qafë të ngushtë. Edhe pse ata nuk janë aq të rëndë sa gjarpërinjt e tjerë ose gjarpërinjt me zile, ata janë mjaft të suksesshëm në aktivitetet e tyre ku përfshihet edhe kapja e gjahut. Bushmasters janë helmues dhe mund të prodhojnë deri në 8 herë më shumë helm se gjarpëri amerikan Copperhead. Eastern Diamondback. Eastern Diamondback është një gjarpër me zile dhe një nga pretendentët kryesor për gjarpërin më helmues në botë. Ky gjarpër zakonisht 2 metra e gjysmë i gjatë, peshon deri në 15 kg. Megjithatë, shpesh ata i kalojnë 5 metra gjatësi, veçanërisht në të egër. Kjo specie jeton në habitate me shkure, pyje të sheshta dhe pyje bregdetare në juglindje të SBA. Rrallë shihet në zona me lagështia dhe pse është një notar i mirë. Eastern Diamondback ushqehet me gjitar të vegjël si ketrat, lepujt dhe zogjt, ndërsa gjarpërinjt më të rinj han minj dhe kafshë të tjera më të vogla. Ata sulmojnë prejën e tyre me një pickim të mbushur me helm përpara se ta lejojnë atë të zvarritet deri në vdekje. Minuta më vonë ata ushqehen me kafshën tashmë të ngordhur. Meshkujt janë shpesh më të mëdhenj se femrat, por të dy gjinit kanë një ngjyrë kafe në të verdhë ose kafe dhe janë të rrethuar nga luspa më të lehta. Këta grabitqare kalojnë pjesën më të madhe të kohës të mbështjellë në bimësi të dendur. Femrat e rritura riprodhohen çdo 2 deri në 3 vjet, pas së cilës gjarpërinjt e rinj duhet të kalojnë disa vite për të rritur. King Cobra. Mund të ketë vetëm një mbret, dhe në këtë rast kemi King Cobran. Kjo specie është gjarpëri helmues më i gjatë në botë. Në vitin 1937, studiuesit gjetën një King Cobra 5 metra e gjysmë të gjatë në gadishullin malajzian. Ai u kap dhe u mbajt në një kopsht zoologjik të Londrës. Muaj më vonë, ai u rrit në 5.7 metra. Fatkeqësisht, ky gjarpër i madh u bë viktimë e luftës së dytë botërore. Ekzistonte frika se kopshti zoologjik mund të bombardohej dhe kafshët e egra mund të shpëtonin dhe të shkaktonin kërdi. Për të shmangur këtë situatë, kafshët si King Cobra u vranë. Këta gjarpërinj tregojnë gjatësinë e tyre kur ndihen të kërcënuar ose kanë nevojë të shohin mbi barin e gjatë. Ata e ngren pjesën e përparme të trupave të tyre në 1 metër nga toka dhe mund të ndjekin kërcënimet e tyre në atë qëndrim. Si një mekanizëm shtesë mbrojtës, ata do të godasin përpara se të rrafshojnë qafën, duke u dhënë kështu një formë tipike kobra.
Pavarësisht kërcënimeve ndaj grabitçarëve të synuar, ata më mirë do të ikin se sa të luftojnë. King Cobra gjendet në Këneta, tokat bujqësore dhe pyjet e Azinë Juglindore. Me që këta gjarpërinj janë notar profesionist, do t'ishte mirë të mos zhyteshit në ujë nëse ju ndodh të përballeni me të. Anakonda e gjelbër. Anakonda e gjelbër është gjarpëri më i rëndë në botë. Ekzemplari më i rëndë i gjetur ndonjëherë peshonte 227 kg dhe ishte 8.43 metra i gjatë. Megjithse pitoni i rrjetëzuar është më i gjatë, anakondat janë më të mëdha. Këtë herë nuk bëhet fjalë për gjatësinë, por për peshën. Me një perimetër prej 1.1 metra, ato janë padyshim një forcë e madhe, me raporte që thonë se një anakonda 5.2 metra e gjatë peshon njësoj sa pitoni i rrjetëzuar me gjatësi 7.3 metra. Anakondat jeshile janë jo helmuese dhe janë gjallësa të vetmuara. Ato e kalojnë pjesën më të madhe të kohës në ujë, veçanërisht në përrenj, këneta dhe lumenj. Si rezultat, hundët dhe sytë e tyre janë në kokë dhe jo në anët e tyre. Kjo i ndihmon ato të marrin frymë dhe të shohin grabitçarët mbi ujë, ndërsa trupat e tyre të mëdhenj mbeten të zhytur. Këta gjarpërinj ushqehen me peshq, breshka, drer apo kafshë të tjera. Nganjëherë për shkak të oreksit që bëhet aq i madh, ato kërkojnë edhe për jaguar. Anakondat i përkasin familjes boa constrictors, sepse përdorin trupin e tyre të gjatë muskulor për të mbytur prehën deri në vdekje. Edhe pse fjala anakonda i referohet anakondave jeshile, ekzistojnë 3 lloje më të vogla. Këto lloje të dallueshme gjenden në Amerikën e Jugut. Pitoni burmez. Pitoni burmez është vendas në Azinë Juglindore. Ai e fillon jetën e tij në pemë, por ata detyrohen të zbresin në tokë kur arrin në moshën madhore. Pitoni më i madh burmez i regjistruar ndonjëherë ishte një gjarpër i mbajtur në robëri i quajtur baby. Kishte një gjatësi prej 5.7 metrash. Në natyrë zakonisht ata mund të shihen deri në 4.9 metra, një gjatësi e mjaftueshme për të friksuar aligatorët. Sikur për masat e këtyre gjarpërinjve të mos ishin mjaft mbreslënse, studiuesit thonë se ata kanë një instinkt mbreslënës të strehimit. Edhe pasi të jenë zhvendosur, ata mund të ndjekin rrugën e tyre në shtëpi për më shumë se 30 kilometra. Pitoni burmez ndryshon nga gjarpërinjtë e tjerë fal modeleve të tij të veçanta të trupit. Pjesa e sipërme e kokës është e errët, me një shirit të lehtë në të dy anët që shtrihet përmes syrit. Shiriti i dytë është diagonal nga këndi i gojës deri tek syri. Do të gjeni gjithashtu gropa të thella të fytyrës midis luspave përpara buzëve të sipërme, si për të rriturit ashtu edhe për të miturit. Mamba e zezë. Mambat e zeza janë gjarpërinj shumë agresiv, vdekjeprurës dhe super të shpejt, që fajsohen për vdekje të shumta në Afrikë. Ata shpesh egzagerohen në shumë mite afrikane. Si rezultat, ata konsiderohen gjërësisht si gjarpëri më vdekjeprurës në botë. Këta përbindësha rrëshqitës lëvizin deri në 17 km/h dhe kanë gjatësi deri në 4 metra. Sytë e tyre me madhësi mesatare dhe bebzat e rumbullakta ndryshojnë në ngjyrë nga kafe, gri në nuancat të së zezës. Të miturit mund të rriten shumë, duke arritur deri në 1.8 metra në vitin e tyre të parë. Pavarësisht nga madhësia e tyre friksuese, mamba e zezë kërkon një rrugë shpëtimi kur përballet me ndonjë kërcënim, por nëse grabitçari këmbëngul në një përballje, ata ngren kokën mbi tokë, përhapin qafën dhe hapin gojen. Mamba e zezë godet në mënyrë të përsëritur dhe injekton sasi të mëdha të toksinës së fuqishme me çdo goditje, pastaj pret disa minuta që gjahu të paralizohet përpara se ta gëlltisë plotësisht. Një dietë e mambas së zezë përbëhet kryesisht nga gjetar të vegjël, por konsumon edhe gjarpërinj të tjerë kur është e arsyeshme. Fatkeqësisht, mambat e zeza vriten pa dallim nga njerëzit që kanë frikë se mos sulmohen. Vendasit besojnë se është gjarpëri më vdekjeprurës në planet.